Oni koko mali quiz rave. Da trego pak cica thot Savira Carmen dile. Tipiki mashkulli që ke parë femër me syra pëqyrë. Ta kam fut gjon ty? Jo. Dëgjove? Dëgjove o kore. Se si fletë shoqes. O kore, dëgjove o kore. O dalla vere, dëgjove. Ne do bëjmë bash. Timo, dalla vere, dëgjove. Vazhdo, vazhdo me fjalorin. Zemra, unë e famshme kam qenë, se mos isha e famshme, nuk do isha as në televizor, nuk do jem as në Big Brother, as me një vënd. Një to pa bazonën e. Mbarove? Po marova tash mos rritë të tante nuk pësy, unë nuk jam të tante, unë se jam askushe me gjyku ty. Thjesht si mas dialekti. Mirë në shfala, pëse po përgjigje? Nuk do kesh që jetë tropo jone. Uuuu, bukra ime, kush është kjo Niko Komani, po e jere, dhe rejsh do famë, dhe rejsh qikër, tila lajvi, kush jetë tire, kush jetë tire. Hëtë qifësha kur më mund pithë. Rat shkurdhymi mutit. Maj bubrec, maj bubrec, ti gjithë ditën ritu jet, mbledhe mbledhe grumbullon, a thuve për mu punon. Me shku me hangë e qibapa, mu bo hajkoj. Ani, koku do më qësh për shumë Valentinin, do ma bësh i fustan falas, apo shion një peqe e që për fustane. Po, një muaj flasim, dy muaj nuk flasim. Po pëse, pëse? Pasaj muaj në tretë dhjemi prapë, nuk flasim katër muaj. Lasciatemi cantare, con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono un italiano. Puthe Publiku ka votuar kë doni të shpëtoni. Makinat elektrike i japin dhimbje koke përdoruesve të saj dhe e gjithë vala elektromagnetike që aty brenda shkakton dhimbje. Shpresa le të vdese fundit, më dua të të haroj dhe në i varë në jetës. O kare, orë bëllë shirë së bëjnë me këto mësë ma kare në muzët, vdekë shirë pëllirë si kujdhomë. Thank you.
Duhet ta tregoj patjetër. Një bluzik. I spend maybe a little bit too much time looking at jewelry online, so here are some jewelry trends that I've been noticing that I think you need to know about. The first major bucket is personalization. Personalizing jewelry has been around for ages. I'm your supernova, nova, nova. I'm your supernova, nova, nova. I'm your supernova. Aleota admishi i kalit pasi ma kanë këshilluar mjekët e Italisë, sepse janë goxha anemike. Dhe jam duke ngrënë këtë mish, dhe realisht më ka bërë shumë një... Keno njërën që ke qef? Ja. Nuk keno njërën që ke qef. Ono njëra që të ka propozuar që ka qef? Ja. Aske s'ka ndodhë. Je i sigurt? Pa. S'ta e them, mos ta them atë emrin që e diun? Për mu nuk je i huj. Pite, bufite, kontri minite, ne vurite, pengjeria, buferia, kontri mineria. Aty erdi matja, bufatja, kontri minatja. Meri, ti kitë marrë një vajbun? Qa është ajo? Qa është, si quen të? Qa është, a, kos? Vos? Qa do marrë është, Meri? Jami një këshumë, se s'kemi që gërë, më që. Ma, pare me nejtë me mua, adrenalinë dhe mua. Le të vdes e fundit, mës duat të t'haroj. Dhe në i varë në jetës, e ti ti ku do të t'akoj. Nota, nuk do m'kesh më ti nga mra pa ti i do gje urat të s'ka më këtim. Dhe nëse m'she, është me një tjetër, ty t'kujtoj, është një vjetër tipu. Me shku me hangë e qibopa, me bo hajkoj. Je parru kjetë e bati të moj, visi moj të kënë rënë. Si nga na pas mali të moj, si nga ne pabërë. Manu sa që duat jam aty, duat rrim e ty, në kratë e tua gjej qëtësi. Dhe unë e ti, që ti më do, e vështirë ta premtosh që zdo mbaro. Banana. Banana-na. Banana-na-na-na-na-na-na. Banana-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 na. When the night has come and the land is dark and the moon. Kush e bëri pula vezën a veza pulën? Ah, vetë na i pul valla. Do ta bëj këtë. Do fillojmë me vezët! Bismillahi! A do t'a bëj këte? Qish dhe bësh? A e dëftove se qish dhe bësh? Do t'a bëj këte? Do fillojmë me vezët! Bismillahi! A do t'a bëj këte? Qish dhe bësh? A e dëftove se qish dhe bësh? Ime, kush është kjo Niko Komani, po e jere dhe rejsh do famdi, dhe rejsh qikër, tila lajvi, kush jetë tire, kush jetë tire. Me shku me hangë e qibopa, me bo hajkoj.